Psaltiri i profetit dhe mbretit David. Psalmi 18. Në fund, psalm i Davidit. Qiejt tregojnë lavdin e Perëndis, edhe kupa e qiellit shpall punën e duarve të ti. Dita ditës i flet fjalë, edhe nata natës i dëften dijen. Nuk janë ligjërata, as fjalë, zëri tyre nuk dëgjohet. Mbi gjithë dheun doli zëri tyre edhe në anët e botës të thënat e tyre. Zoti e vendosi tendën e ti të djeli. Edhe ky është porsi dhëndër që del prej dhomës së dhëndërisë së ti. Do të gëzohet si një gjigant që rend në rrugën e ti. Prej skajit të qiellit është dalja e ti, edhe mbarimi ti deri në skajin tjetër të qiellit, edhe askush nuk i fshihet të nxehtit të ti. Ligji i Zotit është i panjoll, kthen shpirtra. Dëshmia ti është besnike, i bën të mençura foshnjat. Urdhërimet e Zotit janë të drejta, e gëzojnë zemrën. Porosia e Zotit është e shkëlqyeshme, i ndriçon syt. Frika e Zotit është e dlirë, mbetet në jetë të jetës. Gjykimet e Zotit janë të vërteta, të drejtësuara prej ti. Janë më të dëshirueshme se ari dhe se guri i çmuar, edhe më të ëmbla se mjalti dhe se hojzat e dyllit. Dhe prandaj shërbëtori yt i ruan ato, në ruajtjen e tyre ka shpërblim të shumt. Cili mund t'i kuptoj fajet? Pastrom prej fajeve të mia të fshehta, dhe nga ato të tjerve ruaj shërbëtorin tënd. Po të mos më zotëroj në këto, atëherë do të jem i paqërtueshëm, edhe do të pastrohem prej mëkatit të madh. Dhe qofshin të pëlqyera fjalët e gojësime, dhe përsiatja e zemrësime, qoftë për herë për para teje, o Zotë, ndihmësim dhe shpëtimtar im. Nga psaltiri i profetit dhe mbretit David, dëgjuat psalmin 18.